Për shëndet jemi në Kapital, kur kanë kaluar 3 dekada nga rënja e diktaturës totalitariste, në Shqipëri ende vijon të debatohet lidhur me vërtetësinë e historisë zyrtare të Shqipërisë në periudhën e luftës së dytë botërore, në periudhën e komunizmit, por jo vetëm. Ajo që dihet apo që e pranojmë të gjithë është se në periudhën e komunizmit, historia ishte nën diktat ideologjik dhe politik. Dhe si e tillë, historia shkruaj si pas, le ta themi me një fjalë popullore, si pas avazit të fitimtarve, pra si pas komunistëve. Kurse sot në demokraci debatohet, diskutohet se mos me merakun për të hequr fillin e kuq historisë së shkruar në 4 apo 5 dekadat e fundit, kalohet në egzagjerime apo në teprime duke glorifikuar, apo duke ngritur në qiell figura që mund të jenë për disa kolaboracionist apo tradhtar të kombit. E vërteta është se këto lloj temash dhe ky lloj debati nuk bëhet vetëm në Shqipëri, por pak a shumë në të gjitha vendet e Evropës si të lindjes dhe të perëndimit. Për të folur për këto tema, sot në studio është i ftuar profesor doktor historian Pascal Milo. Mirëmbrëmje se keni ardhur. Mirëmbrëmje së gjitha. Profesor, bëra këtë hyrje dhe duhet ju them që edhe ju vet si paranteze kam këtë, si historian keni një periudhë të gjatë, keni filluar këtë profesion në periudhën e komunizmit dhe si tillë ka një lloj stigmatizimi edhe për ju nga ata që mund të jenë të djathtë apo ishte përsekutuar sot. Sa ndikon në punën tuaj si historian kjo gjë, që është fakt? Që të kesh lindur në periudhën e komunizmit nuk është krim apo jo? Sigurisht jo. Atëherë, cila është përgjegjësia? Që jam bërë historian përsëri nuk është krim. Që kam punuar në atë kohë se s'kisha ç'bëja tjetër, do mbijetoj edhe unë si gjithë të tjerët, prapë edhe kjo nuk është krim. Përkundrazi, për të qetësuar ata që mund të kenë ndonjë shqetësim për mua, do të them që s'kam qenë asnjë ditë dhe asnjë orë komunist, përkundrazi kam qenë i persekutuar. Dhe kam vuajtur gjatë asaj kohe, jo vetëm për gjithë familja ime, dhe unë vetë më është ndaluar për 8 vite të shkruaj. Pra, dhe nuk jam marrë deri në vitin 1988-90, nuk kam botuar asnjë gjë serioze, libër për historinë e Shqipërisë. Jam marrë me marrëdhënien ndërkombëtare dhe me historinë e Ballkanit. Prandaj, të gjithë ata që mund të kenë kontestime për moshën time, që nuk varet nga unë personalisht se më kanë lindur prindërit, siç mund i kenë lindur prindërit e tyre dhe ata që mund të kenë ndonjë kontestim, unë veprimtarinë shkencore të mirëfillt për luftën e dytë botërore në Shqipëri e kam filluar me kërkime arkivore të mirëfillta nga viti 1992 deri sot. Profesor Milo, mbetet gjithnjë aktuale në këto 3 dekada rishikimi i historisë. Po. Dhe unë e thash që kjo nuk është vetëm një problematik e Shqipërisë. Në fakt, në qoftë se do ta bënim me një vështrim gjakftot, si ka ecur te ne në Shqipëri procesi i rishikimit apo përpjekjet për ta rishikuar historinë? Ajo që ka ju thatë edhe në hyrje është shumë e drejtë. Ky është një proces, ky është një fenomen, jo vetëm në Shqipëri. Pra, rishkrimi i historisë është proces, është fenomen dhe do të ndodhë gjithmonë për shumë arsye. E njëjta ngjarje historike interpretohet dhe shkruhet disa herë për shkak se dalin argumente të reja, dalin fakte të reja, ka këndvështrime të ndryshme. Brezat të ndryshme historianësh kanë përparësi dhe qëndrojnë në një pikë të caktuar, në një ngjarje të caktuar, në një personalitet të caktuar. Pra, në pikpamje shkencore, kjo është normale. Është normale. Tani problemi është në vendet si hyni kur po, kur kalohet nga një ekstrem te tjetri ndoshta. Po, këtu ngatrohen konceptet. Këtu thuhet ndryshimi i historisë. Jo, rishkrimi i historisë është koncepti adekuat i drejt për drejt. Historia nuk ndryshon, historia ka ndodhur vetëm një herë. Dhe nuk ndodh më, i takon skaluarës. Si do është ta zbulosh të vërtetën? Pikërisht, ti afrohesh të vërtetës historike. Prandaj koncepti të ndryshojmë historinë, të rishikojmë historinë,
nuk rishikohet. Ngjarja ka mbaruar, është futur në fondin e artë të historisë. Nuk ndryshon më, nuk e rishikon dot më. Vetëm e rishkruan, e riinterpreton. Dhe nga kjo pikpamje, ky është një proces. Dhe unë jam dakord si proces, ky duhet parë. E shikon për shembull, unë e shikoj për shembull luftën e dytë botërore, unë si historian e shikoj nga pikpamja politike. E shikoj si ngjarje politike, si zhvillim politik. Nuk më intereson mua për shembull historia ushtarake, historia e betejave ushtarake në luftën e dytë botërore. Nuk i qasem unë. Ajo është ndoshta lëm tjetër historisë. Pikërisht, është histori, degë veçantë e historisë. Qartë, qartë. Më thon, atëherë unë duhet ju them, sot thuhet për shembull se do të thënë ka një opinion të tillë që rishikimi i historisë, jo ndryshimi, por rishikimi siç e quhet ju, nuk duhet bërë për shembull për periudhën e komunizmit. As nga ishte përsekutuarit dhe as nga komunistët, sepse të dyja palët janë në konfliktin e interesit në mënyrë logjike. Por sot në liri, askush nuk është i penguar që të flasë, të tregoj, apo të bëj historinë. Ju si mendoni? Shiko, tani, në demokraci, gjithkush ka të drejtë të çfaqë mendimin. Gjithkush ka të drejtë të shkruaj çfarë mendon. Shkruaj kujtime. Kujtime, dhe ka shumë njerëz që kanë shkruar kujtime dhe i kanë botuar. Por është ndryshe kur shkruan një individ dhe është ndryshe kur shkruhet në emër të një institucioni. Se shteti funksionon përmes institucioneve. Dhe në këtë rast ka institucione që merren edhe me shkrimin e historisë. Interpretimin e historisë. Dhe këto institucione janë, për shembull, është Instituti i Historisë në Akademinë Albanologjike, që ka si objekt, ka patur dhe ka si objekt themelor të tij shkrimin e historisë shqiptare. A ka kuptim të flitet sot, po ju pyes si profesionist, për historisë zyrtare? A ekziston ky koncept apo është diçka që është kaluar tashmë? Jo. Do duhet të kishte një histori zyrtare, ekziston? Jo, në atë koncept që ka ekzistuar në kohën e komunizmit. Sepse alfa dhe omega e të shkruarit të historisë në kohën e komunizmit, ishte institucioni zyrtar, prandaj kishim dhe një histori zyrtare. Tani, të shkruarit e historisë është një proces i lirë, që vë për balë edhe historianin profesionist, shkencëtarin, por nuk pengon as edhe një njëri amator për nga dijet dhe nga profesioni historiani që të shkruaj. Të shkruaj kujtime, të shkruaj monografi, apo të shkruaj artikuj. Kjo është një drejtë e fituar në demokraci. Por, opinioni publik duhet që të bëj dallimin dhe e bën dallimin. Opinioni publik, por kur këtu ngatërohen institucionet të cilat marrin përsipër tagrin që të thonë të vërtetën absolute si pas tyre për një ngjarje fenomen historik, atëherë këtu puna ndryshon. Qartë. Sot në debati më impret, dhe që zgjat tashmë prej shumë vitesh, është ai me fjalë të thjeshtë të thosha ballafaqimi komunist ballist, dhe jemi te lufta e dytë botërore. A do ishte e saktë apo e vërtet të thuaj se në vende të tjera nuk është vënë asnjëherë në dyshim roli i atyre që luftuan kundër fashizmit, kurse vetëm te ne në blok të gjithë drejtuesit e luftës po konsiderohen kriminal. Mos është edhe ky një qëndrim ekstrem? Ekstremet në Shqipëri nuk është se kanë munguar dhe për shumë çështje të tjera. Ekstremet. Dhe rjedhimisht këto ekstreme janë të reflektuara edhe në interpretimin e historisë dhe në të shkruarit e historisë. Por, si që thash në fillim, ngjarjet historike janë të tilla që ka dokumenta, se tashi dëshmitar për luftën e dytë botërore ka gjithnjë më pak, është brezi i fundit ende që jeton pak njerëz.
Por, janë dokumentat historike ato që në ndryqojnë rreth ngjarjeve historike. Cilat do të veçoni ju për shumë si ekstreme, me që thoni që janë shkruajtur apo ka ekstreme? Mund të nësini një shembull? Çfarë mund do të thoni ju ekstrem? Ekstrem ka qenë në kohën e komunizmit, për shembull, po e marr që aty, që vetëm Lëvizja Nacional Shqiptare, vetëm Partia Komuniste dhe vetëm Enver Hoxha kanë bërë luftë. Duke filluar nga themelimi i partisë, që i dedikoi totalisht Enver Hoxha, sikur ai e kishte themeluar Partinë Komuniste. Këtu është një ekstrem. Ky është një ekstrem. Ekstremi tjetër është që Balli Kombëtar dhe Lëvizja Nacionaliste në total konsiderohej si tradhtare, epiteti tradhtar, bashkëpunëtor i fashizmit. Edhe ky është një ekstrem. Përfshirë tu edhe legalitetin. Dhe këta janë të periudhës të historisë së para 90-s. Para 90-s. Tani vim pas 90-s. Fillon një lloj krahas përpjekjeve serioze të bërë nga shkencëtar historian, po e nënvizoj shkencëtar historian, që shkruarjen e historisë e mbështesin në analiza të dokumentave të mirëfillta historike që gjendet në për arkivat shqiptare dhe në ato të huaja. Dhe këta janë pak, janë profesionistë, dhe me këta mund të bëhet debat, se bëhet debat shkencor, debat intelektual dhe jo debat politik. Pra, kemi një rrym që shkon për të bërë një shkrim, një shkruarje të historisë mbështetur në arkiva dhe në dokumenta, që është një proces normal, dhe kemi dhe një rrym tjetër që mund ta quaj revanshiste në të shkruarit e historisë, duke u nisur jo gjithnjë pa të drejtë për shkak të persekutimit që u është bërë për të kaluarën e prindërve të tyre që gabuan në luftën e dytë botërore, po që e paguan fëmijët e tyre dhe familjarët e tyre. Gabuan sepse? Gabuan për fajin e tyre, prindërit, që nuk u orientuan drejt në luftën e dytë botërore, që nuk u rreshtuan me fitimtarët. Nuk u rreshtuan me fitimtarët, por nuk u orientuan drejt për të luftuar fashizmin, pushtuesin, por shkuan dhe bashkëpunuan me të. Ky është orientimi i gabuar. Ne keni fjalën për Ballin, për legalitetin. Po, por duke folur për ta, pra kemi një rrym revanshiste që për të justifikuar veprimin e gabuar, qëndrimin e gabuar të prindërve të tyre dhe të afërmëve të tyre në luftën e dytë botërore, duan që ta përmbysin tablon reale të historisë luftës dytë botërore në Shqipëri dhe duke përmbysur atë justifikojnë prindërit e tyre. Kjo është një argument. Unë përfituroj që ata që ju quani, ose këtë që ju e quani rrymë rrymëfashiste, luftën e dytë botërore e shikojnë në dritën e një lufte civile në Shqipëri dhe jo të një lufte nacionale shërimtare. Pikërisht, kjo është përmbysja. Kjo është përmbysja që duan të bëjnë. Nuk ka patur... Sepse ju thoni që nuk ka qenë luftë civile. Absolutisht. Po element të luftës civile? Nuk ka patur element të luftës civile në periudha të veçanta të saj, dhe o mund t'ja argumentoj se kur kanë qenë, po jo luftë civile, e para në planin metodologjik. Nuk ka luftë civile në një vënd që është i pushtuar nga i huaj, nga armiku i huaj. Nuk kishte luftë civile në Shqipëri, se Shqipëria ishte pushtuar nga italianët dhe me njerë pas tyre nga gjermanët. Dhe nuk mund kishte luftë civile. Lufta civile bëhet luftë për pushtet, kur vëndi nuk është i pushtuar. Bëhet midis grupimeve politike, sociale, për të marë pushtetin. Dhe luftojnë njëri tjetrin për të kapur pushtetin. Dhe kemi modele të qarta të luftës civile, duke filluar nga lufta civile në Spanjë, 36-39, lufte pastër civile, dhe të tillë e quajnë gjithë literatura botërore. Kemi luftë civile në Greqi, 1946-1949, midis komunistëve dhe monarkistëve. Ishte luftë pastër civile për pushtet.
kur nuk kishte pushtues të huaj brenda. Dhe kështu me radhë ka një numër luftrash civile që janë modeli se si zhvillohet një luftë civile. Përse kemi një paragjykim në përgjithësi, profesor, lidhur me historianët vendas dhe sikur shikohen më me respekt të uajt që shkruan për historinë e Shqipërisë dhe për sidomos për shembull për me që po flasim për historinë e luftës së dytë botërore ku një ndër autorët sot më të respektuar nuk është një shqiptar, por është një uaj siç është Bernd Fischer. Po, kjo ka ndodhur dhe bëhet mirë që e bëhet këtë pyetje. Kjo ka ndodhur për shkak të këtij antagonizmi të madh në interpretimin e ngjarjeve historike të luftës së dytë botërore nga palët që janë përplasur në kohën e luftës dhe që për fat të keq ajo përplasje e vjetër e kohës luftës është transferuar edhe sot jo vetëm thjesht për arsye genealogjike, të trashëgimisë biologjike dhe të trashëgimtarëve biologjik, por edhe për arsye politike. Pra, betejë e luftës së dytë botërore pas viteve 90, dhe mua më kujtohet se kam qenë në Parlamentin Shqiptar që kur filloi kjo betejë për ndryshimin e datës së qlirimit të Shqipërisë, pra kjo u bë dhe për arsye politike dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite të shërbej për plasjeve politike të ditës. Dhe ndodhur në këtë klim, dhe ku, në klim të tuaj, armiqësie, po, dhe mosbesimi, është vështirë që të një historian shqiptar, përfshirë dhe mua, pavarësisht se kam kaq shumë vite që punoj, të jemi besueshëm nga të gjithë për një pjesë të njerëzve të cilët që në fillim kanë marrë një qëndrim të posaçëm kundër luftës. Dhe për shembull merret Bernd Fischeri, i cili është një libër shumë i mirë, të dy librat për zogun dhe për luftën e dytë botërore. Luftën e dytë botërore, po qëndrojmë te lufta e dytë botërore më tepër, ku Bernd Fischeri thotë shumë të vërteta të pranueshme. Për shembull, Bernd Fischeri e bën shumë të qartë kolaboracionizmin e ballit kombëtar në luftën e dytë botërore. Nuk ka asnjë mdyshje. Bernd Fischeri pranon dhe tezën e luftës civile, që për palën tjetër nuk është e saktë. Pra, Bernd Fischeri ka shkruar disa gjëra, por nuk i ka shkruar, po ju them me shumë kompetencë. Çfarë nuk e shkruar? Nuk ka shkruar, nuk është libri më i mirë për luftën e dytë botërore. Sepse Bernd Fischeri i mungon një element thelbësor. Që është mungesa e shfrytëzimit të dokumentave të arkivave shqiptare. Në arkivat shqiptare janë dokumentat që reflektojnë si është bërë lufta në Shqipëri. Bernd Fischeri për fat të keq nuk ka shfrytëzuar asnjë dokument të arkivave shqiptare. Ka shfrytëzuar vetëm dokumentet që janë në arkivat angleze, amerikane dhe gjermane. Mirpo të shkruash historinë e një vendi apo një periudhë të historisë të një vendi pa shfrytëzuar dokumentet arkivore vendase të atij vendi, nuk mund të pretendosh se ke shkruar me realizëm historinë e atij vendi, sepse atij i mungojnë shumë dokumenta dhe shumë element thelbësor në libër që do të ndriçonte shumë mirë pozicionin e palëve. Megjithatë, po ju them, edhe duke shfrytzuar burimet arkivore të huaja, ai ka bërë një libër të mirë dhe ka vënë shumë pika mbi i në atë libër. Profesor, cili është mendimi juaj për debatin aktual që kemi sot lidhur me një botim që ka emrin e Institutit të Studimeve të Krimeve të Komunizmit dhe që është i fokusuar tek ato që autori Çeloxha e quan Krime të Komunizmit. Ky botim që ka ndodhur ka disa vite që ka ndodhur dhe që nuk debati është aktual. Debati është aktual. Është pikërisht një libër me qasje tipike revanshiste. Pra ju e fusni këtë tek revanshizmi? Absolutisht po. Autori që ka shkruar librin dhe instituti që ka marrë përsipër ta botoj ka bërë
një vepër me qasje revanshiste. Dhe po ju them që është e turpshme të konsiderosh një luftë të një populli të tërë, se shqiptarët në shumicë ishin antifashist, të konsiderosh të gjithë udhëheqësit e kësaj lufte kriminel. Është e vërtet që krime janë bërë në kohën e luftës nga komandantë të ndryshëm partizan. Mehmet Çeu ka vrarë, ka urdhëruar të vriten dhe ka vrarë vetë. Edhe ballist, edhe robër italian, edhe robër gjerman. Gjë që i jep ushqim tezës që kemi element të luftës civile. Se kur... Më fal, e jep... Se kur një forcë politike vret përveçisht të forcës tjetër politike... Por nuk mund të thuash që kjo ka qenë tendenca dhe kjo ka qenë objektivi dhe kjo ka qenë themeli dhe boshti i luftës antifashiste nacional shqiptare. Është absurditet të thuash. E kuptova dhe... Më fal, dhe nga ana tjetër, bet martirizohet një organizat politike si Balli Kombëtar, martirizohet në këtë rast, viktimizohet në këtë rast, në një kohë kur, jo vetëm dokumenta shqiptare, por edhe dokumenta gjermane, të pushtuesve gjerman, pohojnë që Balli Kombëtar ka bashkëpunuar me gjermanët. Dokumenta angleze e pohojnë, dokumenta amerikane e pohojnë, dhe në këtë rast, na del tani përmbyset historia, ata që mbajtën barën e luftës antifashiste nacional shqiptare, dhe këtë nuk ka zot që ta mohoj, akuzohen si kriminel, dhe ata që bashkëpunuan me fashizmin, jo të gjithë, unë duhet të bëj dallimin, për shembull, se me që më fute në këto rrjedhat e historisë, pa dashur ta teproj, për shembull, unë kam një qasje krejt tjetër për rolin ose për personalitetin e atia të Butkës, babait uran Butkës, Safet Butkës. Safet Butkës, kam tjetër qasje për Ysni Lepenicën, kam tjetër qasje për Skënder Muçën, pra ose kam tjetër qasje për Asan Dostin. Në kuptimin pozitiv të fjalës. Në kuptimin që këta kanë qenë edhe të tjerë, pra këta kanë qenë elitë nacionaliste dhe këta kishin një qasje tjetër. Dhe kjo qasje tyre diferencon nga qasja e krerëve të Ballit Kombëtar që ishin në Tiranë, se këta ishin njerëz që luftonin në teren kundër pushtuesve fashistë. Dhe këta vetë kishin mos marveshje me udhëheqjen e Ballit Kombëtar. Pse? Pikrisht për këtë arsye, se këta ishin për luftë. Dhe si... kjo është diferenca. Dhe sigurisht pala tjetër, autori libri dhe të gjithë ata që ju i quani revanshist, kanë një opinion krejtësisht tjetër, por këtu unë jam sot me ju dhe duhet ju them në fakt, duhet ju kujtoj edhe një gjë që në fakt, në qoftë se mund ta përdor këtë figurë benzin zjarrit të këtyre polemikave, ndoshta i ka hedhur kohët e fundit e fakti që qeveria, kryeministri, vuri në piedestal kryetarin e Ballit Kombëtar, bëri ceremoni zyrtare dhe busti i tij është pranë figurave të shquara të kombit sot apo ja. Ajo që ka bëri Edi Rama jo si person privat. Sigurisht. Prandaj si kryeministër qeveria dhe kryeministri. Është një nga gabimet e shumëta që ai ka bërë, po nga më të mëdhat që ka bërë. Sepse ai ka rënuar, ka sharuar rënjët e Partisë Socialiste me atë vepër që ka bërë. Se në themel të Partisë Socialiste qëndron antifashizmi, qëndron gjaku dhe vepra e partizanëve shqiptarë, si një parti që konsiderohet si parti e majtë. Në fund të fundi konsiderohet në një farë mënyrë edhe si trashëgimtare e Partisë Punës. Sepse në 10 qershor të 1991-shit u kthye nga Parti e Punës në Partisë Socialiste. Sigurisht, kjo është histori. Kjo është historia e saktë, qartë, pastër, gjakftot.
Kjo është historia. Dhe Edi Rama çka bër? Mori një shartë të madhe dhe duke bër atë çka bëri me Mitat Frashërin, kreun e ballit kombëtar, duke e rehabilituar politikisht në një sfond kaq të tillë polemik në Shqipëri dhe duke përdorur ato fjalë që ai tha atje që të ulin kokën veteranët e luftës, të ulin kokën partizanët, sepse i kanë rënë në qaf Mitat Frashërit. Cilit Mitat Frashë i kanë rënë në qaf? Po, nuk i kanë rënë në qaf, dhe unë jam këtu e bëj dallimin, Mitat Frashëri si albanolog i shkëlqyer. Mitat Frashëri si njëri kulturës i mrekullueshëm. Mitat Frashëri si i diplomat i admirueshëm. Por Mitat Frashëri si kryetar i ballit kombëtar, jo vetëm që nuk mund të rehabilitohet, por duhet të vazhdoj të etiketohet si përgjegjës për një numur fatkeqësisht që u ka ndodhur shqiptarëve në luftën e dytë botërore nga bashkëpunimi i ballit kombëtar me pushtuesit. Sepse prapa çdo bashkëpunimi të ballit kombëtar me pushtuesit, patjetër që ka qenë porosia e kryetarit ballit kombëtar. Asnjë njësi e ballit kombëtar nuk vepron pa urdhrin e kryetarit. Në këto që thonë ju janë pjesë e polemikave të sotme, të cilat nuk mbyllen sigurisht këtu. Unë dohet të ndryshoja në fund fare të kësaj bisede temën, dhe dohet të pyesa profesor Milo për shumë arsye, për faktin që ju keni qenë ministër i jashtëm i Shqipërisë dhe si njohës i mirë gjithashtu edhe i asaj që janë, që është marrëdhënia Shqipëri-Greqi. Prej dy vjetësh negociohet ose besohet se negociohet për të famshme marrëveshje e detit mes Shqipërisë dhe Greqisë. Sot duket sikur ka një mister mbi këtë çështje. A keni ju më shumë dieni? Dhe në qoftë se jo, ose në qoftë se po, çfarë opinioni keni për këtë proces? Sot kur flasim për këtë gjë. Nuk kam asnjë dieni për shkak se procesi me të drejtë në një farë mënyre ka qenë sekret, siç duhet të jetë për çështje të tilla delikate ku shtetet bëjnë përpjekje për të gjetur një marrëveshje. Atëherë opinioni juaj ç'është kjo që po ngjet? Kur ka një heshtje, asnjë gjë për mendimin tim veç ka ngecur për tu rimarrë nëse do rimerret pas zgjedhjeve parlamentare në Greqi në shtator, kur e kanë, dhe pasi të stabilizohet dhe gjendja politike në Shqipëri pas zgjedhjeve tona vendore. E gjitha kjo në një kohë që u duk sigurisht e një ndër çështjet që Europa ishte interesuar të zgjidhte në Ballkan, një ndër çështjet që ishte në krye të listës, marrëdhënia Maqedonia e Veriut tashmë me Greqinë dhe çështjet e pas zgjidhura midis Shqipërisë dhe Greqisë. Çiko, kjo çështja e shelfit kontinental që quhet përcaktimi i hapësirave kufirit detar me fjalë të përgjithshme, nuk është se është një çështje urgjente që duhet detyrimisht të zgjidhet me shpejt. Atëherë pret puna, thonë ju. Pret puna për të bërë një zgjidhje sa më të qëndrueshme, përfundimtare, që palët mos akuzojnë njëra tjetrën në mënyrë të veçantë këtu brenda në Shqipëri, të shihet me kujdes, me urtësi, me argumenta dhe të jepet njëve bile. Kjo duhet të jetë çështje konsensusi kombëtar, jo vetëm konsensus politik midis në parlamentin shqiptar, por edhe konsensus kombëtar. Sepse janë shumë delikate këto çështje dhe nuk mund të zgjidhen nga një parti politike dhe në një klim të ashpërsuar politike, si që jemi neve. Profesor Milo, unë ju falenderoj që ishit sot në Kapital në këtë bisedë. Zonja dhe zotrinj, ky ishte Kapital për sonte, bashkë do të takohemi dielën e ardhshme natën e mirë.